A e pa e dronin e Mirit? O, Sultan. Droni, droni që erdhi me ju me me Livian. Jo, jo. Me Juelën, me gjithë frontin O, që aty bile të kishin një, të kishin inkuadru pak mirë. Atë pash, po le dronat e tjerë, mos u merr me dronat. Droni parë Vijnë dronat nga poshtë, se ta mëson tjetër kush. Po të s'dole me pas, nuk e respektove. Edhe lojë dronave. Domethënë hypi droni, s'dule as me përshëndet. Lojët e dronave. I di tjetër kush se ka me vonesti. Ça është lojë dronave? Në momentin e duhur. Ça është loja e dronave, i di tjetër kush. Loja e dronave, e di tjetër kush se kam si ja kam su. Dhe masi ta kum prish lojën, E more vesh çfarë po të them, Martin, gjëna s'ni gjëna po. Ani gjëna. Edhe me shku me Ani kqyr gjëna shokun s'ni ta tu e gjëna. fitu çmimin. Loja e dronave, o ti, Po, o. Lele tash O apo. shpërthim. Po, urdhna. Edhe një herë. Urdhna. Do me një gjuhë, po Jo. deshe, po s'deshe ik. Ciao. Hajt natën e mirë, ec. Pse e prish më gojën, më se Largohu. kuptoj. Loja e dronave është tjetër lojë, se ja kam Mos folni shpjegu. more për me prish gojën. Ju ja kam këtu. shpjegu të gjithëve. Po për shka more? E rëndësishme është që ti ke majt njëanshmëri edhe aq. Je me Normal, unë e kam je qëndrueshmëri me me Selin çfarë dhe Gimbo. të Këtë parë kam deri në fund. Këtë kam kuptu dje unë. Deri në fund. Unë nuk i ndroj qëndrimet. Po Selin Si ju Gimbo nuk çorapat. ekziston. Ore pra atë punë ke ardhë, se e Ec, dim. more. Selin Gimbo nuk ekziston. Selin Miri ekziston, po Selin Gimbo është kështu. Do me thonë, puna juj është me kqyra a ekziston Selim Gimbo, a ekziston Mateo Jo, Bikela. ekziston Selin Miri. Loja juaj Se ka kaq ndodhur është. shumë gjana në Kaq. krevat. Kaq. Që ti nuk di gja. Kaq. Prekje Kaq. fizike që ti Kaq. nuk di gja. Unë e di shumë sene o burrë se kum Ti i nuk ditën e kupton. 53 S'kam këtu, çfarë shumë me thënë. sene i di. S'kam çfarë me thënë. Shumë sene i di. Prekje fizike që Edhe ti nuk vjen di mirë gja. që ju nuk i dini do Ta garantoj sene, unë. e kur dini Nga kam një ana rock Selin, resa. prekje fizike. Më mirë pi birrë. Mateo King, Nga ana Nuk më Selin. pëlqen, jo. Tu, tu. Nuk më pëlqen. Nga ana Jo, Selin. fare. O, ju tuteni mare Po po flet për tranojeni. ty, s'po flet O për... motër, kam ba unë Mark. thirrje. Ne dhe gjithë publikut. Ktheheni, ktheheni dashur shqiptar dhe shihni videot në fillim. Po, po. Tash me njerë shqiptarët kanë të nguar. Rrini kanë tani me edhe menjëherë. qetësojuni. Me njëherë, me njëherë kanë hyrë, kanë me kthy. Pra ne ka marrë nata se sa i maron ma Selin. Nuk më pëlqen dhe s'jam Mundesh me dakord. më prish, o vlla. Nuk mundesh me më prish as me këta, as me ata, as me Do ta. me prish, do me prish. Po, shiqoje. Tongë e Pas ki. ke qenë, Ja, shife që, a shef që mendime pas ke qenë kur si herë do të na prishësh ti shoqërinë me Pra mund shëndritin. të jetë njeri shumë Shoqërinë, Do na shoqërinë. prishësh ti neve shoqërinë me Po, shëndritin, fytyra jote. Ti ke ardhë për misionin Selin Gimbo. Mund të jetë, Do të mendoj Mateun edhe Bikenin. Llogaritë. Ky është fallxhore bu, ky parashikon Llogaritë të për ardhmen. analizë dopt ki bëm, kish Ardhmen, gënjy. çfarë do Kish ndodhi gënjy. të ardhmen mas Kish 5 gënjy. minuta. Qa analizë të fort ka pas? Të kaluarën Që është ka brenda bërë, ky ka shef. Ti kanë filluar ka Për bërë mu, të për mu, familja. për mu po Vina flas. për dhoma në të kaluarën, vjen këtu, oh, si fantast. Pozitive dhe do na përçaj. Kjo është e gjitha dhe Po çfarë? Ka një person. Kush i jep kënaqësinë ai Kur jam kundra i diçka, dal bërtasi, vin në fytyrë, them turp. Si ku je ti, çfarë bën ti? Jo fare. Sa do provokim të jetë Po anë. vlla, apo i thoni ju dy se unë desha me e pyet vet atë, Në rregull s'de- jeti. nuk donte, nuk donte. Nuk don ajo iku- për me taku ma aty. Po, maroj. Ajo Apo s'do apo i ma. thoni diçka ju asaj? Jo. Pse s'reagon ajo? Nuk reagoi ajo se ajo e di se është e vërtet. Ajo e di. E di mirë ajo, çka ka ndodhur. Pse? Izolimi Qa ajo ç'a është s'bën, o interesant fratello? me marrë parashut pi O dikujna që fratello, s'e ç'a din s'bën as izolimi, kush o është. shpirti? Izolimi Qa e ajo ka është fajt me vlerësim. nu menç atë, o zemra. Sa ajo s'pyt. Ai ka marrë 5 As për tulipana ken. në Big Love, po leja As pra. për Ordinera si puna jote, Ka o në zemra, fund nuk ja lojë, vlen as edhe me- është blloku as me kjo këtë lojë. përgjigje, o zemra. Hajde na trego për prekjet, hajde. Ordiner si puna jote. Hajde mi motër, nuk ja hajde na vlen as trego me këtë prekjet. përgjigje. Aty brenda krevatit me mirë, po hajde nga ana jote. O, zemra. Hajde, hajde. Hajde, s'ka jora i kush brikena kush Ja brikena. sa iku, ja. Aty. E pa Shoj nga- njëra e- Mateon. E pa nga e pa nga jashtë Po. që po vinte. Normal. Bravo Selir. Pam nga jashtë, e? Bravo. Pra ne doli, pra ne u qu, e? Se pam nga jashtë. Po përdrill ju, përdrill ju Mateos. Përdrill ju me femën e poshtën e lyt. Se si ju po Mos ja përdrill. tepro, Robert, lutna mos ja tepro. Ju përdrill, Mos ja atë që e kam tepro. pa, e kam pa. Me kësi terma mos ja tepro, E kam se pa, ju u përdrill përdrill si ajo, s'kam që me i përdrill pa. kush. Mos ja tepro. Mja tepru, mos ja tepro. Atë e pam katër veta. Mja tepru, mos ja tepro. Po shpërthim, ma kapitet se dy të kuq po s'pritove. Po mërë. E më kështu është i papër.